Përshëndetje miq. Në ditën e sotme do përgatisim një recete për të thjeshtë, supë me oriz, vezë dhe limon. Është recetë tradicionale e nënave tona. Kërkon shumë pak përbërës dhe gjithmonë shijon. Paraprakisht un kam zier mishpule. Zakonisht për supa un zgjedh pjesë me kockë të pulës, e kam pul fshati dhe koha e zierjes është pak sa e gjatë. Në fund të zierjes un i shtoj një lugë çaji me kripë dhe piper të zi. Në tenxhere është gati 1 litër me lëng pule. Do lajmë 2 filxhan me oriz, filxhan kafeje, i lajmë i shplaj mirë dhe i vendosim në tenxhere. Do t'i zjejmë për 20 minuta sa orizi të jetë zbutur plotësisht. Orizi në këtë moment është zbutur, natyrisht është rritur dhe vëllimi. Meremi me përgatitjen e salcës. Këtu kam 1 tuf me majdanos. Do marim dhe lëngun e 1 limoni. E shtrydhëm limonin, i shtojmë pak kryp, thyem një vezë e përzijem me pirun. Unë e kam vezë fshati dhe ngjyra e supës bëhet tepër e verdhë. Nëse do kishit vezë të zakonshme, atëherë mund të shtoni dhe 2 vezë. I shtova pak piper të zi dhe ginger. E përzijem sa masa të bëhet homogjene. I shtojmë gati 50 ml vaj, vaj ulliri natyrisht. I përzijem dhe salcën e kemi gati. Edhe supa është në vlim, i regulojmë temperaturën vezës që mos të prihet, shtojmë pak nga lëngu i supës dhe pak nga pak salcën e përgatitur do të shtojmë në tenxherën e supës. E përzijem e shtojmë. Supa në shumë pak kohë, përgatitet dhe është tepër e shishme. Sa po të filloj të vloj, i lëm vetëm 2 minuta, në fund fare i shtoj majdanosin dhe e largojmë nga zjarri. Natyrisht, duhet të filloj të vloj për 2 minuta. Supa është gati, është momenti për ta shërbyer. Nëse e dua me më shumë limon, mund t'i shtrydhi më limon, por për mua kjo është masa e duhur. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.